6 viktima dhe 1562 raste të reja është bilanci 24 orëve të fundit nga koronavirusin në vendin tonë. Viktimat e 24 orëve të fundit janë të moshave 65 deri në 85 vjeç. Në buletinin e Ministrisë së Shëndetësisë raportohet për 1642 të shëruar, ndërsa në të gjithë vendin janë 23419 pacientë aktiv me Covid-19, ku vatrat më të nxehta mbeten Tirana dhe Fieri. Aktualisht në spitalet Covid po marrin trajtim 127 pacientë, nga të cilët 9 janë në gjendje më të rënduar.